Neymar mund të kthehet tek Barcelona. Lajmi i bujshëm vjen nga Spanja. Kanë qenë mediat që kanë shkruar se e braziliani nuk ka harruar katalanasit, edhe pse luan për një vitje gjysëm tek PSG duket se eksiston një klauzol e cila lejon lojtarin të largohet nga Franca për të këthyër në Spaj në 2020-ën për një shmim të për afert me 160 milion euro. Lojtari mësojt se përmban kontakte me drejtuesit e barqës, si publikisht në përmjetë rjetëve sociale, por edhe privatisht. Vetëm zëra, apo nejmar mund të këthet me të vërtet tek Barcelona. Këtë do të vërdetoj vetëm koha.